Midita që gjithë juve mirë të nderuar të Radio Televizionit 21, mirë se ju gjejmë edhe sot duke u shoqëruar me programin tonë në shtrada për emisionin kushtuar librit Papirus. E sot në qendër të këtij emisioni kemi romanin e parë të autorit Ilir Shaqiri. Rrëfimi i kësaj vepre vjen i përmbledhur në kronikën e parë në të cilën do të mësoni mëgjërësisht se për çka bëhet fjalë në këtë roman, cilat janë kthesa dramatike që ju bëjnë të mos e lëshoni romanin nga dora. Padyshim se ky roman është vlerësuar që nga lexuesit e parë të tij, por edhe komentet që ka marrë autori Ilir Shaqiri nga ata që kanë dëgjuar deri më sot këngën e tij. Vlerësimet e kompozitorit Xhevdet Gashi dhe regjisorit Isa Qosja në cilësinë e lexuesve kuptohet do të vinë po ashtu në kronikën e dytë në këtë emision. Ndërkaq intervista me vetë autorin Ilir Shaqiri përmbledh shumë informacione rreth procesit e tij të shkrimit, emërtimit të veprës me titullin pikërisht Tante Mali e të tjerë. Tante Mali pra është roman në të cilin gërshetohen fragmente të ndryshme, por të cilat ndërlidhen mrekullueshëm. E jo më kot, autori Ilir Shaqiri është vlerësuar jo vetëm për kulturë krijuese, por edhe për mbamendje apo erudicion. Ngjarje, ndjenja, sjellje, vendodhje, mendime e përjetime. Të gjitha këto lexuesi mund t'i has të gërshetuara në romanin e parë të Ilir Shaqirit, Tante Mali. Tante Mali, në fakt është emri protagonistit kryesor të veprës, i cili ka virtytet më të mira njerëzore, qiltërsinë, bujarinë, trimërinë e diturinë. Fëmijëria e tij, por edhe e bashkëshortes së tij Blertës apo Mjaltëzës, siç e quan ai në roman, përveç kujtimeve të këndshme fëmijërore, ishte e mbushur edhe me frikë të merre të shkaktuara nga pushteti serb, si rezultati të cilave mërgojnë në Evropë. Në kohën kur durimi i erdhi fundi dhe në Kosovë shpërtheu lufta, personazhet e imagjinuara Blerta dhe Tani bashkë me personazhin dhe luftëtarin real Jetullah Gashi nisen për në Kosovë për t'u bashkuar luftës çlirimtare. Paralelisht nënat ndahen nga fëmijët, bashkëshortet nuk dinë ku i kanë burrat, a janë gjallë apo jo. Tante Mali merr 17 plumba në frontin e luftës. E zemrën e tij bujare ja marrin dhe ja transplantojnë një koloneli serb. Duhet të lexoni këtë roman për të kuptuar se në çfarë rrethanash ndodh ky akt rënçetës dhe si është jeta e kolonelit serb mëtej me zemrën e një shqiptari. Gjuha e pasur e autorit Ilir Shaqiri, stili i shkrimit dhe referencat historike e mitike e bëjnë veprën të dashur e të afërt për lexuesit, duke dhënë shumë informacione. Vepra ka 327 faqe dhe është botuar nga shtëpia botuese Toena. Veprën mund ta bëni tuajën për 10 euro. Njëri prej miqve të tij është i pari që ka mësuar se Ilir Shaqiri, këngëtari i njohur, po shkruan roman. Ky është kompozitori Xhevdet Gashi, i cili një herë është edhe ka orkestruar pothuajse të gjitha këngët e këngëtarit në fjalë. E nëse për lexuesit është befasi se Ilir Shaqiri përveç këngës edhe shkruan romane, kjo nuk ka qenë befasi për regjisorin Isa Qosja, i cili thotë se Ilirin çmoti e njeh si krijues jo vetëm të këngës, por edhe si shkrues të mirë. Edhe akademik Recep Qosja ka thënë fjalë të mira për romanin e Ilir Shaqirit, Tante Mali. Që këngëtari i njohur Ilir Shaqiri do të vi para dashamirësve të artit të tij me roman, mund të ketë qenë befasuese për ta, por jo edhe për miqtë e bashkëpunëtorët e tij të ngushtë. Regjisori Isa Qosja thekson se e ka ditur çmoti për talentin e Ilirit edhe në shkrim. Deskripcion, forma krahasimtare, narracion, pastaj toponimit, emrat e vende, emrat e personazhe, të gjitha janë shumë karakteristike në të roman. Vërtet artisti ka një bezdje dhe Ilir Shaqiri, artisti fjalës sot. Kurse kompozitori Xhevdet Gashi, i cili ka orkestruar më se 90% të këngëve të Shaqirit, të cilat në total janë mbi 600, thekson se ky roman është i veçantë. Gashi është i pari të cilit autori Shaqiri i ka treguar se po shkruan roman. Madje ai është ndër të parët që këtë roman e ka lexuar në dorëshkrim. Më pëlqej ajo forma e përgjithshme dhe çka mas tepër me çka më bënte përshtypje, do të thotë ishte një mënyrë e shkrimit të ndryshe prej romaneve, do të thotë që janë shkruar deri tash. Madje është mjaft interesant kombinimi i personazheve
të imagjinuara edhe personazhe reale. E me rastin e promovimit të romanit Tante Mali, recensenti i librit akademik Recep Qosja kishte vlerësuar autorin për gjuhën, stilin dhe figurshmërinë. Qosja kishte thënë fjalë të mira edhe për subjektin e veprës, i cili është mes imagjinares dhe realizmit. Romani i tij është i pazakonshëm dhe jashtëzakonshëm. Për arsye e para se ka titullin e personazhit kryesor, protagonisti, Tante Mali. Dhe ky roman është i pazakonshëm edhe me temën e me subjektin e ndërtuar prej kësaj teme. Akademik Recep Qosja e ka cilësuar Tante Malin si roman për ngjarje historike e kulturore që e kanë shënuar jetën e brezit tonë. Jetën e brezit që krijoi lëvizjen kombëtare e cila më në fund solli atë që gjatë është ëndruar prej të gjithë brezave shqiptar, solli lirinë dhe pavarësinë e Kosovës. Akademiku Recep Qosja përmendi vetë titullin e veprës si të veçantë, por pse Iliri ka vendosur që ta quajë këtë roman Tante Mali dhe përgjigje për shumë pyetje tjera, si për shembull për procesin e shkrimit të veprës, për përfshirjen e elementeve muzikore edhe në libër, patjetër nuk ka mundur të lanash autori Shaqiri as 35 vitet e tij në muzikë. Mësojni që gjitha këto nga intervistat që kemi zhvilluar me autorin e veprës, Ilir Shaqiri. Zotri Ilir, kemi dëgjuar shumë këngë të interpretuara nga ju e tekste këngësh që i keni shkruar edhe vetë, por është hera parë që vini para nesh si lexues me një vepër letrare. Na tregoni për atë se si vendosët që të sprovojeni edhe në letërsi. Në momentin kur kam kuptuar se këngët janë gjethet, ndërsa librat janë rënja, atëherë kam vendosur që të shkruaj, të merrem edhe me letërsinë. Gjithmonë jetën time, duke vrapuar pas këngës, unë kam dashur që në këngët e mia të kem tekstet e bukura. Dhe fillimisht, me gjendjen e Kosovës të atëhershme, këto tekstet bukura i kam gjetur tek rilindasit tanë. Dhe shumë nga ato tekste unë i kam bërë këngë, të cilat janë pëlqyer gjithandej. Pastaj kam bashkëpunuar me plot poetë të tjerë dhe disa tekste i kam shkruar edhe vetë, por i kam shkruar atëherë kur nuk i kam pasur afër poetin. Kjo është ajo që kisha me thënë që unë jam drejtuar tashmë mas gjithë kësaj provoje, jam drejtuar edhe ka letërsia. Kur e keni filluar shkrimin e Tante Malit dhe sa ka zgjatur procesi i shkrimit të tij? 2 vite e gjysmë. Ka qenë një proces që unë e kam shkruar, e kam rishkruar, e kam ripar, sepse nuk është e lehtë. Kam dashur gjithmonë që ashtu siç kam qenë mirë në krijimtarinë e muzikore, të jem edhe në fushën e letrave. Këtë do ta shohim, por unë kam bërë atë që kam ditur. Na intereson të dim edhe për titullin, pse pikërisht Tante Mali? Tante Mali është një personazh i imagjinuar, herë na vjen në roman si alter ego e imja, por është një personazh të cilin unë gjithmonë e kam dashur edhe si emër, edhe si mbiemër. Që është e vërteta, emri, domethënë, përkon me emrin e xhaxhait tim, i cili nuk jeton më, domethënë është ndarë nga jeta gjatë luftës çlirimtare në Kosovë, është vrarë. Dhe është nga të gjithë xhaxhallarët që i kam pasur, domethënë këtë kam dashur më shumti, ka qenë i vogli dhe shumë gjëra në roman ja atribuoj atij. Përmendet se emri i krye personazhit tanit pra është reali xhaxhait tuaj, ndërsa kam përshtypjen se edhe disa personazhe në këtë roman janë reale apo jo? Po, ndoshta gjysma e personazheve në roman janë real dhe gjysma janë irreal. Kam dashur në këtë roman të rrëfej kujtimet e mia, takimet e mia në periudhën më të vështirë të Kosovës, jo vetëm këtu në Kosovë, në Shqipëri, por edhe në diasporë, kudo që kanë jetuar dhe jetojnë shqiptarët. Megjithatë, as në këtë roman se keni lënë anash muzikën, ka pjesë ku përmendni madje edhe instrumente interesante muzikore, ndoshta disa që nuk janë edhe shumë të njohura për ne si lexues.
Patjetër muzika është pjesë shumë e rëndësishme e jetës sime, karrierës sime, dhe pretendoj se e njoh bukur mirë, posaçërisht e njoh mirë folklorin tonë. Dhe kam dashur që edhe në roman të kem copza nga muzika, nga disa instrumenta muzikor që tashmë sikur janë të harruar. Dhe më pëlqen shumë, më pëlqen shumë emërtimet e tyre dhe funksioni i tyre që edhe në periudhat ndryshme, ato kanë bërë dhe bëjnë punë. Në roman kemi zemrën e Tante Malit, e cila i merret atij dhe i jepet një koloneli serb. Më intereson të di nëse keni menduar për procesin e rinkarnimit ndoshta gjatë shkrimit të kësaj pjese? Sikur mua, besoj që të gjithë shqiptarëve, jo vetëm në Kosovë, por kudo që jenë ata, na bën shumë të ndjehemi shumë keq në kuptimin e asaj që ende shumë vëllezër e motra tona gjenden në përhonët e Serbisë, të cilët i kanë marrë, i kanë vrarë, dhe ata na kthehen dhe presim të na kthehen eshrat e tyre. Mirë, asnjëherë nuk e kam dëgjuar dikë të pyet se ku janë zemrat e tyre. Dhe neve, si shqiptar, si ushtri çlirimtare e Kosovës, na kanë akuzuar jo rrallëherë se mund të kemi bërë transplante organesh dhe ku Maja e Malit. S'ka njeri në botë që ka dy fije mend që mund ta besoj këtë. Prandaj unë kam dashur që përmes këtij ndërtimi të imagjinuar, kam dashur që të them të vërtetën. Të vërtetën në kuptimin asaj që ne po gëzohemi kur po na kthehen eshrat, edhe asnjëherë s'po pyesim për zemrat, për shpirtrat e njerëzve tanë që na ka marrë pushtuesi. Keni pasur komente nga dashamirët e muzikës suaj deri më tani për shkrimin e romanit tuaj të parë, pra Tante Malit? Unë nuk jam befasuar gjatë shkrimit të këtij romani dhe jam i gëzuar që nuk janë befasuar as njerëzit e mi që unë rri me ta dhe miqtë e mi, kisha me thanë. Jam përpjekur që ndjenjat e mia, ato që i kam pasur gjithmonë për njerëzit e mi, për atë dheun tim, t'i plasoj në mënyrën artistike ashtu siç unë nga përvoja ime mund të them diçka në fushën e letrave. Dhe komente kam pasur këtë ditë. Një koment që më ka bërë shumë përshtypje nga një studente e letërsisë, pasi kishte lexuar romanin, më thirrë edhe një herë me uroj, tha, 3 herë tha kam derdhur lot gjatë leximit të këtij romani, tha, dhe 3 herë tha jem larë në lot përsëri nga gëzimi, nga e papritura që më ndodhi në roman. Thash faleminderit për vlerësimin. Ka edhe komente tjera, ka edhe njerëz që as nuk e kanë lexuar, as nuk kanë ndërmend ta lexojnë, por janë vlerësimet e tyre të çuditshme, se si ka mundësi që një artist i këngës të merret edhe me artin e letërsisë. Megjithatë, unë jam gjithmonë i asaj që edhe në fillimet e mia të këngës ka pas të këtilla gjëra, gjithmonë duke u bazuar në atë se janë 3 faza që çdo art duhet i ka përcej. E para është e mohimit, e dyta është e diskutimit dhe e treta është e pranimit. Dëshiroj që ky roman të lexohet nga njerëzit që e duan letërsinë, që e duan leximin, dhe pastaj të më thonë kritikin e tyre. Mendoj që çdo kush mund ta gjejë veten në këtë roman. Në promovimin e romanit tuaj premtuat se do të vazhdoni të shkruani. Keni filluar tashmë të shkruani diçka tjetër pas Tante Malit? Patjetër, jam në fazën e skicimit të gjërave dhe patjetër do të vazhdoj. Faleminderit shumë zotri Ilir për këtë intervistë. Faleminderit juve. Faleminderit juve dhe televizionit Nisteni. Ishte intervista me Ilir Shaqirin, e sotmja mund t'jetë furie e fshet për ata që nuk kanë mësuar nga bibliotekat e botës, thot faktikisht mes tjerash në veprën e tij magjistri i letërsisë Ilir Shaqiri. Juve ju mbetet që vetëm ta lexoni Tante Malin dhe deri në emisionin tjetër mirëmbëjtje.